Luizeli bëhet viral me urimin e tij për menaxherin Jetmir Agaj dhe çfarë urimi palem. Menaxheri i Luizelit, Jetmir Agaj, ka qenë në pritje të përfundimit të shtetëzënisë së bashkëshortjes së tij, i cili tashmë ka ardhur në jetë edhe fëmia i tij. Dhe madje ka shkruar urime vëlla, tani do më kuptosh se pse vija i lodhur në studio. E gjithë bota është në duart e tua tani, e paçi me jetë të voglën tuaj. Ka thënë ai ndër të tjera në foton e publikuar tek menaxheri i tij Jetmiri, i cili duket tashmë që po përjeton momentin më të bukur në botë. Luizi e ka kuptuar projektin e rëndësishëm të jetës, është ai i familjes.